Unë quhem Dalan Buxheli. Jam I datëlindjes së 1930. Familja ime rrjedh nga një familje mesme dhe gjithmonë është një familje që në çdo periudhë ka ditur të pozicionohet në anën e dur të historisë. Se cila është ana e dur e historisë të çlirimit të vendit, I kanë ndarë edhe vet historianët, që pas vitit 1990. Çdo 29 nëntor, risillet në vëmendje lufta antifashiste nacionalçlirimtare dhe pikpyetjet nëse në atë kohë, krahas përballjes me pushtuesit, ka patur edhe një luftë civile. Më e njohura mbetet lufta e Dukatit, e zhvilluar më 30 nëntor 1943. Ku nga përplasja midis forcave partizane dhe atyre balliste, mbetën të vrarë 14 partizan dhe 10 ballist. Por organizata e dëshmorëve refuzon të konsiderohet një luftë civile. Derisa ballistët nuk ju përgjigjen thirrjes për të bashkuar në frontin antifashist nacionalçlirimtar, që të luftonin së bashku të gjithë, por u bashkuan me pushtuesit gjerman. Pra, duke qenë bashkuar, veshur me uniformën gjermane, me armatinë gjermane, dilin në front dhe luftonin kundër partizanëve, plumi nuk përgjet. Plumi shkon atje ku është ai ishte tamam si gjermani. Kështu që bashkë faji I tyre, gabimi I tyre është I rënë që u bashkuan dhe luftuan bashkë me gjermanët kundër partizanëve. Kjo është realiteti e vërteta e pamohshme. Në datat 1 dhe 3 gusht 1943, në fshatin Mukje të Krujës, që ishte në ndikimin e Abas Kupit, u zhvillua një mbledhje për bashkët, midis delegatëve të Këshillit Antifashist Nacionalçlirimtar dhe Ballit Kombëtar. Aty edhe ballistët, edhe partizanët u bashkuan që të krijonin atë që ju thash frontin e përbashkët në luftë, sepse ishte koha që kishte kapituluar Italia fashiste dhe me të I pasaj që të bashkoheshin për të përballuar agresionin e ri gjerman që erdhën dhe pushtuan Shqipërinë. Dy grupet ranë parimisht dakord me njëri tjetrin dhe nënshkruan marrëveshjen e Mukjes, ku kërkohej formimi I Komitetit të Shpëtimit të Shqipërisë, luftë kundër pushtuesit dhe krijimin e Shqipërisë etnike, por kjo marrëveshje u zhbë. Natyrisht në konferencë ballistët kërkonin që të krijonin një komitet Shqipëri e Lirë. Si mund të krijojë një komitet Shqipëri e Lirë kur ishte krijuar kënë 5 vitin 1922 ishte krijuar fronti antifashist nacionalçlirimtar. Pra ata nuk donin ta njihnin frontin nacionalçlirimtar dhe kërkonin të krijojë komitetin Shqipëri e Lirë. Ndaj nuk ranë dakord dhe konferenca nuk u realizuar, nuk krijoj asnjë marrëveshje. Përfaqësuesit e dëshmorëve të luftës antifashiste nacionalçlirimtare janë të gatshëm të pajtohen sot me ballistët, por me një kusht. Sot është koha që të gjithë duhet të bashkohen. Nuk është koha tani që të bëjmë ndasira midis luftarëve dhe jo luftarëve. Sot është koha e pajtimit, por pajtimi dhe vëllazërimi e bashkimi është në interes të Shqipërisë, është në interes të vendit. Por ama, gjithmonë për të njohur realitetin. Sepse në qoftë se ata vazhdojnë me broshkulla, luftë civile, ata dëshmorët nuk I njohin,
ata luftarët i quajnë tratar, i quajnë pushtus, i quajnë pushtus të kuq. E tjera, në kjo se vazhdojnë me këtë terminologi, me këto qëndrime, me këto mendime, natyrisht që qëndrimet do të jenë vazhdimisht kritikuese dhe të ashpëra ndaj atyre që duan që të mohojnë historinë e vërtet të popullit tonë. Dalan Buxheli ka humbur vullain në luftë. Sulo Buxheli, partizani i brigadës së parë sulmuese që prej vitit 1942. Ai la shkollën e mesme në Gjirokastër dhe u bashkua njësive partizane. E nisi aktivitetin me qetën Aheredin Tremishit. Ai ra dëshmor në betejën e Tanës Shqipit në 20 janar 1944. Ajo ishte dhe ngjarja më e rëndë për familjen Buxheli në atë kohë. Është një moment shumë i dimshëm, shumë të rishtush. Në atë kohë që ajo vra, ishte koha e operacionit të dimërit 1923-1924. Dhe ne, familja, gjithë familja, ishin të shpëngullu nga shpia dhe ishin në përmale, sepse ishe ajo periudhë që ishin Gjermanët dhe ballistët dhe partizanët të gjithë i përshkatonin, të gra, fëmi dhe këdo. Kështu që ishin të larguar dhe ishin në përmale. Dhe aty, babai im, duke qenë partizan, mësoj që ishe vrarë i biri. Dhe nuk mund të shpalte mandatin e të vrarë. Kështu që majtë vetë brënda, dhe një muaj e mante brënda kjante natën, dhe nuk të rëgonëse, dhe atë e shpalli mandatin e vrasësia, kur maroj operacioni dhe u këthien në banesët e tire. Kështu që ishe shumë të rishushe dhe shumë e dinshme. Aqë më shumë për nënën kur mori vesh që ju vraj i biri dhe që nuk edhe në vajtimin e saj që bënde, thoshe o djallë pse nuk të ndonë apranë kur ti mora do plakë. Kështu që ishe shumë e dinqe. Dhe ishe në një periudhë që nuk ishe as ushqime, nuk ishe as veqe, as mathje, shtëpia ishe e djegur, u futët në një kasolle dhe ati nuk ishe do më thënë i binden të fikt nga dhimja që ndjente për humjen e të birit dhe nuk ishim as mjek dhe as mundësi që të jepnin të bënim një shërbim që të kthej në jetë normale. Kjo ka qenë gjendja më e vështirë që kemi përjetuar në atë periudhë. Nëntori për familjen Buxheli, më shumë se ditë dhimbje për humbjen e vllajit, është një ditë feste dhe reflektimin ndaj historisë. Dalan Buxheli këmbgul që periudha e luftës së dytë botërore në Shqipëri nuk është luftë civile, por kundër pushtuesve. Për mua dhe për familjen time dhe gjithë ata veteranë dhe luftarë që kanë marrë pjesë në këtë luftë, është një ditë feste e paharruar që duhet festuar me madhështi. Dhe ne u kundërvihemi gjithë atyre që kërkojnë që ta kthejnë këtë luftë në luftë civile. U kundërvihemi për faktin sepse nuk ka luftë civile kur vendi është i pushtuar. Luftë civile ka pasur në Spanjë, luftë civile ka pasur në Greqi e në vendin tjerë, ndërsa këtu ishte një luftë çlirimtare dhe ata që u bashkuan dhe u shërbien pushtusve duan tani të heqin turpin që kanë bërë gjishtit dhe prindet e tyre dhe të shpallin ata si patriot. Në fakt, ata janë pushtus dhe u shërbien atyre. Ata bën lista, një nga në listë ka qenë gjisha ime kë e spionuan dhe e kapën dhe e pushkatuan. Pushkatimi e gjishës time është nuk u përshkatua me plum, por me bajonet, sepse i kërkonin të jipte të dhëna ku ishin bazat partizane. Ndaj, kjo ditë është ditë e shënuar, ditë historike dhe do tjetë në jetë jetëve e paharruar për atë veprën e atyre që luftuan dhe sodhën lirin e vëndin tonë. Pas vitit 1990,
Qeveria e djathtë e hoqi datën 29 nëntor nga kalendari I festave zyrtare, me pretendimin se kjo është data e çlirimit të ish Jugosllavisë. Sipas Partisë Demokratike, Shqipëria u çlirua më 28 nëntor 1944. Me ardhin e së majtës në pushtet në verën e vitit 1997, 29 nëntori e fitoi sërish statusin e ditës së çlirimit. Kjo nuk e ndryshoi qëndrimin e së djathtës, e cila I drejtohet varrezave të dëshmorëve çdo 28 nëntor. Për sekretarin e organizatës së dëshmorëve, 29 nëntori është datë patjetërsueshme. 29 nëntori nuk mundet të diskutohet as të vihet në dyshim, është e vetmja datë që është çliruar Shqipëria. Dhe atë është një moment që pjestarët që luftuan dhe çliruan Shkodrën, që ishin vetë dëshmitar, okular, që morën pjesë në largimin e Gjermanin të fundit nga Shkodra dhe u shpall çlirimi I Shqipërisë. Si mundet të diskutohet një datë tjetër që imaginare? Kjo është data e vërtet, sepse vetë dëshmitarët ishin ata që morën pjesë dhe luftuan me Gjermanët deri sa larguan Gjermanët e fundit nga Shkodra. Kështu që data 29 nëntori është e pa diskutueshme për çlirin e Shqipërisë. Megjithatë, debati vazhdon të jetë I hapur. Rreth 20 akademik dhe historian të Akademisë së Shkencave kanë nisur punën për rishkrimin e historisë së shqiptarëve. Historinë e bëjnë fitimtarët. Dhe historia është ndërtuar si mas fakteve të vërteta të ngjarjeve të luftës. Natyrisht, edhe mund të ketë në një shtes apo në një ngjarje që mund të ketë edhe shumë efori, prandaj historia, tani atë që thash që Akademia e Shkencave po e ribën, po e rishkruan, do të jetë një ngjarje shumë e mirë. Pse do të jetë ngjarje e mirë? Sepse do të kesh një histori nga autoritetet që është Akademia e Shkencave. Dhe kur ta lexosh këtë skep, kur ta lexoj edhe ai nxënës në shkollë, edhe ai I rritur, edhe kudo që është, do të marrë, është e vërteta, s'ka pse të thuhet që këtë histori e kanë bërë ata që luftuan dhe ne tani kemi mendime të tjera sepse nuk janë të vërteta. Historia duhet të përmirësoj edhe figurën e Enver Hoxhës, sipas Dalan Buxhelit, pasi para vitit 1945 pati rol të rëndësishëm për çlirimin e vendit, ndërsa pas këtij viti I renditen edhe gabime. Historia Enver Hoxhën do të vlerësoj për gjithë periudhën e luftës që ka drejtuar luftën dhe që e solli atë luftë në fitore. Natyrisht, ai ka dhe meritat veçanta për reformat që bëri edhe në arsim, edhe në kulturë, edhe në ekonomi. Natyrisht, gjatë kësaj periudhe janë bërë edhe gabime. Ndaj, historia kur të lishkruat, duhet të vlerësojnë edhe anë pozitive, edhe anë negative të tje. Lafti 29 nëndorit 1924. Lafti Partisë Komuniste të Shqipërisë dhe Ermerogjë. Sot pavarësisht se vendi drejtohet nga një qeveri e majtë, familjet e dëshmorëve nuk kanë marrë vëmendjen e duhur, shpreh Dalan Buxheli. Është fatkeqësi që nuk vlerësohet ashtu siç duhet vlerësuar
dëshmorë të adreu. Nuk janë dëshmorë të partive politike, janë dëshmorë të kombi, dëshmorë të adreu. Dhe ata e meritojnë vlerësimin që të këndrojnë në plejadën e historisë të përjetë të pavdekshme, sepse kanë dhënë se gjënë më të shtrejtë, gjënë jeta, jeta është gjëja më e shtrejtë. Ndaj të gjithë njerëzit të ndershëm, patriot, shqiptar të ndershëm dhe adetar të ndershëm, duhet të vlerësojnë dhe të nderojnë dëshmorët. Duhet të përulemi në gjunjë para veprës tyre, para gjakut tyre. Nga të dhëna që ju keni, sa dëshmorë kanë rënë në luftë? Dëshmorë në luftë janë më shumë se 50.000. Kjo nga potë marqë, dëshmorët e gjithë periudhave, kjo nga lidhje e Prizrenit, 1881, e këtea, dhe të gjithë kërngritjet që janë bërë edhe në kundra sërbëve, edhe kundra grekëve që kanë luftuar shqiptarët, janë me mira e mira e mira të rënë që janë gjak humbur, sepse vetëm janë trashëguar, vetëm atëherë nuk ishte evidentim, po vetëm ka ardhur jehone e tyre me këngët që u kënoi këtyre tyrmeve. Dhe prandaj janë me mira e mira, ndërsa gjatë luftës antifashiste nacionalçlirimtare, dhe që ne punojmë, organizata jonë e dëshmorëve punon që ti evidentoj të gjithë të rëndët e gjitha periudhave. Dhe gjatë luftës nacionalçlirimtare, ja të rëndët janë 28.000. Në këta 28.000, ka që nuk janë akoma ligjëruar, sepse ka qenë një ligj që të gjithë ata që u vranë, që janë bërë masakra të mëdha, janë bërë masakra të mëdha në Shqipëri nga Gjermanët. Dhe këta që u masakruan dhe luftuan, i quajtën viktimë dhe ata janë tani në proces për të rishpallur dëshmorë të adhevë dhe të gjithë këta së bashku përbëjnë numërin 28.000 të rënë. Ju jeni sot prindë dhe gjysh, a ndajnë të njëjtin mendim me ju fëmijët dhe niprit apo mbesat e juaj? Fëmijët edhe mbesat e mi janë të shkolluar, kanë marruar shkollat dhe janë të shkolluar dhe e njohin dhe e vlerësojnë gjitha ngjarjet. Këtë gjitha ngjarjet din, janë të mëshur, janë të edukuar, janë të arsimuar dhe din dhe i vlerësojnë. They've been